Старата генерација ја отстрани од протестното раководство, но тој продолжува да биде начело на партијата. Прашан за последните реформи во ДУИ, председателот Ахмет изјави дека капетанот не го напушта бродот прв. A ka BDI pa Ali Ahmetin? Jo, BDI do ketë pa Ali Ahmetin, po situata është që kapiteni Anijes nuk e praktis Anijen i pari. Mirë po, kjo është një ndërmarrje e përbashkët. Unë të gjithë i kam pas pjesë ndërmuese bashkëluftar, bashkëveprimtar. Shembull, Talat Xhaferi është krenar që është veprimtar dhe ka bërë fushat tani në zgjedhjet lokale. Nesër do bëj fushat në zgjedhjet parlamentare. Të gjithë e kanë këtë gatishmëri. Më thotë që gjeneratën e re ta ngrisin mbi supet tona. Dhe tani në fund është edhe kapiteni i Anijës. Sa ta qesi ta ankoroj në breg Anijen, fregatën, edhe hajde do dalë. Kur do del në breg? Çfarë keni një qëllim që ju ka mbetur? Akoma ka dalë, të cilat unë me të gjithë ta bashkëveprimtarë që i kam, pavarësisht që nuk janë në udhëheqje, ata janë me mua, unë jam me ata. Thotë kemi edhe pak punë për të bërë, për të qetë gjërat në binardë. Ахмети зборуваше и за можноста за помирување со поранешните сопартици Изет Меджити и Фатмир Лимани. Тој рече дека нема непријателство со нив, но за нивното враќање во ДУИ вели дека не одлучувалија. Unë edhe njërin edhe tjetrin i kam patur njerëz të mi. Edhe qa do që them, po ta përsërisat këtu në studie, kom thonë, po të pështy për pjetë, pështy ma mbjen në fytyrë. Po thot, ata s'kam bërë mirë, atëherë them edhe sot e them, kam brakti shpinë e vete, ja kam pa hajrin shpis vete, që këti Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe sa arsyetoj asnjëherë veprimin e tyre. Asnjëherë? Asnjëherë sa arsyetoj. Nuk leni hapësirë që në të ardhmen të pajtoheni? Tani unë asmëri nuk kom me asnjërin. Për të rikthyer, nëse e keni fjalën e Bashkimit Demokratik, vendos Bashkimi Demokratik ju Ali Ahmeti. Во врска со повикот за обединување на албанските партии со ДУИ, Ахмети рече дека засега се разговара само со Аријанит Хоџа.